mendon, domethënë ti e besonte kjo shpreha që mbas një burri të suksesshëm fshihet një grua shumë e suksesshme? Po. A kjo domethënë është e vërtet? Nuk ka. E vërtet, shumë e vërtet. Kjo është shumë e vërtet. Pse në fillim ka qenë e vështirë me pse ka qenë dy gjysma? A jeni dy gjysma? Po pse mendon pse ka qenë e vështirë në fillim? Na thuaj pak cila ka qenë pjesa e vështirë. Sepse e vështirë është ti dëgjon ke një punëtor, një bashkëpunëtor që ti jep një komandë dhe duhet ta bësh. Ti dëgjon ku ke bashkëshorten, ku edhe ajo ka dëshirë të japat mendimin e vet, por ti ke ide tuaja dhe duhet kuptosh. Kuzhina ime nuk është një kuzhinë e thjeshtë, kërkon shumë specifika. Po. Dhe tipi e shumë i veçantë jam, kuptimi i fjalës nuk jam i tipi i thjeshtë. Pra, kam komplikimet e mia shumë. Po pra, je i vështirë. Si e menaxhon, mire si e menaxhon ti Fredin, kështu, dita që të sosh për shumë kur është me nerva? Reali, absolutisht, po. Po, absolutisht. Do më thanë, kiqë dhe moskut kemi një shprejhje ne. Realisht, nuk është shumë e lehtë, nuk ka qenë shumë e lehtë në fillim, të tani e që punë të përditshme, do më thanë, nuk është se e diskutojmë këtë pjesë. Në fillim, s'ka qenë shumë e lehtë, kemi pas edhe në ato uljet e mbritjet, jo gjithë gjithçka vaj, do më thanë, por, si që ta Fredi, ne pa njëni tjetëri nuk bëjmë.